para të kryeqytetit. Mbrëmjen e djeshme në Ortevona, një 52 vjeçare Duart Reçi ka mbetur i vrarë pas një atentati mafioz, i cili dyshohet të jetë kryer me snajper, teksa viktima ka gjetur vdekjen nga një plumb i vetëm në kokë. Ka humbur jetën pas disa orësh në spitalin e traumës, ndërkohë që kjo ngjarje i shtohet atyre të Shkodrës, por dhe ngjarjeve të tjera gjatë vitit, të cilat kanë mbetur pa autor. Edhe për ngjarjen e ditës së djeshme, nuk ka asnjë dyshim deri në këtë moment nga policia e shtetit se kush mund të jenë autorët, teksa duket se ka qenë një operacion i mirë menduar nga atentatorët, të cilët nuk kanë lënë gjurmë. Për diskutuar më gjerësisht mbi këtë ngjarje, por edhe për emërimet e reja në polici, un kam një komunikim drejt për drejt ekspertin e sigurisë zotin Fatjon Softa. Zoti Softa, përshëndetje, faleminderit për kohën tuaj. Përshëndetje, ju falenderoj. E nisim fillimisht me ngjarjen në kryeqytet, ka ndodhur në një nga zonat më populluara, në hyrje të liçenit, në pjesa lindore e liçenit Tiranës. Mos gaboj, aty është dhe ndoshta konsulata apo ambasada kroate në vendin ku ka ndodhur ngjarja, nuk e di nëse është në atë pallat të ndërtuar nga viktima. Si e keni parë ngjarjen? Janë ngjarje, domthonë, kuadër të krimit sofistikuar, kemi një krim më të sofistikuar apo kemi një policia e cila ndoshta është pak neglizhente në raste të tilla dhe jo aq e sofistikuar sa krimi? Është atentati po e quajmë i pestë brenda vitit. Dhe të pestë këto atentate janë pa autor. Janë atentate të mirë organizuara që tregojnë që mbrapa tyre, mbrapa ekzekutuesve, patjetër ka porositës. Dhe kjo vrasje mbas asaj të Shkodrës tregoj edhe një herë që krimi vazhdon të jetë në avans, në raport me objektivat kur ata i vendosin dhe kur ngjarjet janë të mirë organizuara. Ka një goditë të vetme në distancë, nuk ka grizhoj, nuk ka plumb, ka vetëm një ekzekutim, i cili ka arritur objektivin duke goditur atë në kokë. Realizimet të tilla të qitjes vijnë o nga profesionistë një niveli të lartë, të cilët janë mirë stërvitur, ose me armë të cilët janë snajpera, edhe ajo kërkon sigurisht një përgatitje, pa tjetër, ose pushk, të cilët mund t'jenë ta adoptuara me dylbi optike, të cilët janë sigurisht të natën, të shkryer natën. Okej, natën ka pas ndryshim ambienti, besoj, sepse është një zonë ndryshuar, pallatet janë të reja, mundësia për ta parë objektivin, së të mos në atë ambient ku ai ka lëvizur, ka qenë e mundur. Por sigurisht thash që nëse do kemi dylbi apo snajpera, ato kur janë edhe me një fratkuqe, sigurisht janë gjendje që edhe në kushtet e një errësire të plot janë gjendje të kenë identifikim të qartë të figurës apo të objektivit. Prandaj them që janë profesionistë, sepse në mënyrën se si e kanë realizuar, kanë shmangur ato atentatet klasike, ku kemi makinën, kemi kalashnikovët, largimin nga vendi i ngjarjes, djegja e mjetit që u përdor etj. Dhe këtu me siguri, si pas këndit në cilën pozicioni i rëndjes së viktimës, plaga që ka marë, paka shumë ato dhona që vinë, janë marë në nga burimet të hapura, të regojnë që është goditur nga një loj lartësia dhe nga një loj distanca. Lartësia pastaj është një gjendje që grupet i morë, përveç kamerave të ambientit, të paktën kur është identifikuar mënyra e ekzekutimit, por nuk ka persona për rreth, dhe duhet të shkohet drejt atyre ambienteve apo lartësive ku mund të jetë e mundur goditja. Zoti Softa, janë kamerat filmike që duhet të sekuestrohen, dhe jo vetëm ambienti, por dhe gjithë rrugët dhe rrugëtitat që lidhen në një perimetër jo më pak se 1 kilometër nga vendi i ngjarjes. Duhet të sekuestrohen kamerat e ambienteve të mundshme që kanë pasur mundësi rrugëkalimet. Po dhe veçanti nëse pallati apo pallatet aty kanë pasur kamera, dhe nëse ka pasur kamera të fikur apo jo, pastaj duhet të kemi më shumë hetime. Në këtë rast, zoti Softa, kemi një perimetër i cili është i karakterizuar nga godina të rëndësishme, me një rëndësi të veçantë, siç e thash, është konsulata kroate ose ambasada, nuk e di saktësisht, në pallatin ku ndodhej pran vendin ngjarjes, dhe gjithashtu kemi ambasadën amerikane e cila nuk është më shumë se 200-300 metra larg vendit ngjarjes. Në këto kushte, autori çfarë ia jep të siguri që do kryej një krim në një nga zonat cilat konsiderohen më të sigurta në kryeqytet? Në qoftë se ka pasur një objektiv dhe objektivi ka qenë viktima, sigurisht që është studiuar në mënyra më të ndryshme për një kohë të gjatë. E sigurisht duhet të jetë mbajtur në vëzhgim, për gjetur vendin dhe mundësinë ku mundet ta ekzekutosh. Për shembull,
Në qoftë se është gjetur ai vend, mund të jetë ai moment që ai del pa makinë, momenti i kthimit apo lëvizjes ti nga garazhi apo ku mund të ketë qenë, mund të jetë në këmbë dhe mund të ketë qenë i vetmi vend i ekspozuar ku mund edhe ta godisni. Mund të kishin pasur dhe ambient të tjera dhe vende të tjera, por me sa duket, kanë zgjedhur këtë vend të cilin e kanë realizuar ekzekutimin. Dhe vrasësit zakonisht kur bëjnë ekzekutime, marrin o lartësitë që janë po themi çati, pjesa e ngritur e ndërtesës ku mund të ketë akses për dal, ambientet që i marrin me qira ose ambientet të kësaj natyre të cilët duhet kenë akses për të futur dhe për të pasur mundësi për të marr armën. Sepse vendet tjera patjetër duhen mjet, pra o do godas nga një mjet, i cili me siguri do të jetë kapur nga kamrat ose ambient, po si rasti i Rrëshenit, kujtojmë po me të njëjtin mbiemër ka qenë, shpresoj të mos kenë lidhje. Nuk kanë lidhje sepse Rrëshenit që është ekzekutuar nga Dibra, me sa kemi dëgjuar është nga Dibra, ndërsa atentat në rastin e Rrëshenit ishin vendas nga Rrëshenit. Okej, okay, po në mënyrën se si u realizua atentati, edhe aty kemi një goditë të vetme, goditja nga lartësia, aty kishim snajper, të paktën nga ato çfarë kemi marr informacione nga policia apo nga burime tjera. Edhe ky moment, them, nëse zhurma është ndjerë, të paktën disa thonë që kamerat kanë qenë, që kanë pasur dhe mundësinë të dëgjojnë audio video, dhe kanë pasur është dëgjuar krisma. Në qoftë se jo, pastaj do të ketë qenë snajper me silenciator. Por sido që të jetë në të dy rastet, pushka apo snajperi tregon që është përdorur nga një dorë e mirë përgatitur profesionistësh dhe kanë zgjedhur këndin dhe vendin e duhur për ta bërë këtë ekzekutim.